Me një foto prej 17 vitesh më parë, Miriam Cani uron Alban Skënderajn për Shën Valentin. Shën Valentini apo siç njihet dita e të dashuruarve sot festohet pothuajse në gjithë botën dhe në këtë ditë nuk kanë munguar as urimet nga artistë të njohur. Miriam Cani e ka nisur ditën e sotme me një urim dashurie për bashkëshortin e saj Alban Skënderajn. Në këtë ditë të veçantë ajo ka shprehur gjithë dashurinë që ka për këngëtarin dhe tregon se sa falënderuese është ndaj tij. Me fjalët më të bukura Miriam i shkruan: "Gëzuar, dashuria jetës ime, të dua më shumë se gjithçka tjetër. Faleminderit që edhe pas 17 vitesh di se si të më bësh të lumtur çdo ditë. 30 i 5-ti 2007."